Asalamu alaikum, shikues të nderuar, mirë se takohemi edhe këtë fundjavë për të sjellur emisionin Kolazh Javor. Sahabët jetonin sikur se ishin mësuar të jetojnë në kohën e Muhamedit alayhi salam. Këtë fe siç theksoi Hoxh Enis Rama, ata e kanë ruajtur dhe e kanë përsjellur me sinqeritet dhe besnikëri të plot, duke pasuar dhe duke ndjekur të dërguarin alayhi salam. Këto fjalë Hoxha i tha gjatë emisionit Nektar i Vulosur. Dhe kur vdesh pejgamberi alayhi salatu wasalam, padyshim se e tërë kjo barë, e rëndë, që e barë të pejgamberi alayhi salam, por a ishte padyshim me përkraje speciale nga Zotë Gjellewala. E tërë kjo barë, e tërë kjo peshë, e kësaj dije, e kësaj të shikimije, e këtyre dispozitave u shpërndohet të asap të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Por a ishte e lehtë hoqët shpërndohet tashme nga një njeri në shumë njerëz? Ishte shumë e vështirë. Ishte shumë vështirë që ata tash ta marrin ta bartin këtë emanet tek muslimanët, tek gjithë të ardhshme. Mirë, po padyshim se ata ja dorën me lejen Allah xhallahu xhallahu përmes padyshim shumë mënyrave. Dhe një nga ato që mund të përmend është se ata e pan se ndoshta mënyra më e saktë dhe më e drejtë dhe më e sigurt për ta përcjell emanetin e pejgamberit alayhis salam tek gjithë të ardhshme është me ndjek pejgamberin alayhis salam atë që i ka mësuar. Qoftë ata që vdiqen, qoftë ata që bet me përcil, e kanë një mërues të përbashkët. Cëllë është taj, o me bedelu të bdila. Ata nuk ndryshuan as pak. Që ka Allah o garantën se ata nuk ndryshuan dhe nuk ndryshuan. Dhe vdiq pejgamberi alayhi salatu wasalam, a ishte i knaqën me ashabët e ti. Jo me pamin e tyre fizike, jo me gjendin e tyre materiale dhe sociale, po ishte i knaqër kujt pjallën këtë mënet. Nga se i shete me sytë ti, se si me dërët po i jetësojnë mësimet e ti në praktik dhe nuk u friksua se do të humbin këtë mësime për e sa këta njerës me këtë besnikri, me këtë sinqeritet dhe me këtë vërtetësi i përsilë mësimet e pejgamberit alayhis salam. Andaj pasimi i ti është një nga mënyrat më efikase që e dëshmon do të thotë sinqeritetin dhe korreksin dhe saktësin e transmetimit të fesë nga ana sahabëve të pejgamberit alayhis salam. Pak nga sahabët e pejgamberit i kanë erdhur në Medinë. Pak shpëndan fejnë gjithë botën. Normalisht ata shkun, me mëret, me drit, me përcjell mesajnë e udhëzimit, mesajnë e mshires, mesajnë e paqës, mesajnë e vlazris, mesajnë e bujaris, mesajnë e mirësis, tek njerëzit amë në anën banë. Ata i përte njerëz me dur hapën. I përte njerëz me dur hapën. Dhe janë të njura dëshmit e popujve, që shkuan ashab të kata, se si i ka brit sahabët e pejgamberit alayhi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë duhet është mund, lodhe, sakrificë, vetë muhem total, lanë Medinën. A din sa është për ta fëtimin e Medinën në lavën? Një vend me gjitha ato mirësi, me gjitha ato begati, ma dje mjafton një qytet i përplot kujtimesh me njërin ma dashën bo që i këshin pas. U deshë me lëshua dhe në. Me shku largë, në përvende me klim të tjetër, e gjuh tjetër, e popuj tjetër, të gjitha këto përshar syje. Ku njerëzit ndoshta nuk do të adinin vlerën, si që adinin vendasit. Pa tjetër, vdeqen anën bombotës përshar syje. Nga se e mërën me emanet, me përgjësi e mërën, mesajën që u ala pejgamberi sallallahu sallam. Në përmjet të lexuarit, ne arrim të mësojmë dhe ti studiojmë vlerat morale. Ndërkaq është pikrisht feja islama ajo që promovon më shumë ti përkrahjen e vlerave morale. Kështu tha Hoxh Agim Bekiri në emisionin Lexo. Ndërkohë Hoxh Ahmed Kalaja tha se feja dhe besimi asnjëherë nuk u ka sjellur të keqen njerëzve. Ai për këtë çështje ka folur në emisionin Thesar. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka përkufizuar qëllimin e ardhjes së tij në këtë botë. Pra pse Zoti dërgoi profet? Dhe pse, më thon, atë vargun e gjatë të profetëve, të cilët vazhdimisht njerëzit i kanë udhëzuar ka e mira dhe i kanë ndaluar prej të keqes. Siç thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, inna ma bu'ithu li utammima makarimal akhlaq. Jam dërguar pa si profet nga Allahu për të plotësuar vlerat morale, virtytet e larta të moralit. Vlerat morale, më thënë, pikës pari, kur lexojmë, duhet të shohim se sa është me rëndësi për shembull që të kemi në vlerat morale. Të lexojmë një herë për rëndësinë e vlerave morale.
ta marrim për shemb vlerat, rëndësia e vlerave morale në fen islame. Sa është e rëndësishme, se ju ka dhënë rëndësi feja islame, më thënë këtyre vlerave. Vlerat morale në fen islame, pra nga vetë fjale e Muhammedi sa sa më sejmë dërguar për t'i përkryer këto vlerat, tregon se është diçka, më thënë, është diçka kulmore, te jetë e rëndësishme për muslimanin që ai të posedoj vlerat morale. Në fakt, si që thënë djetarët e fes islame, vlerat morale janë aspekti shpirtëror i civilizimit islam, kulturës islame, që ekziston tek njëri. Dhe ato janë shumë të fuqishme. Dhe pa marrë parasysh për qënë perandorive dhe shteteve të ndryshme për gjatë historisë islame, të cilat janë ngritur, kanë rënë, janë zhdukur, vlerat morale kanë mbjetuar në shpirtrat e njërë. Dhe në momentin kur vlerat morale nuk ekzistojnë, vlerat morale islame, për qënë nuk ekzistojnë tek një njeri, dhe me thënë aspekti shpirtrori, civilizimi dhe kulturës islame të ka i ka përfunduar. Kënë dikim i vlerave, i ledzimit tek vlerat morale të njeriut, mund të jetë në rafshin individual, ashtu si që mund të jetë edhe në rafshin shoqëror. Për shembull, nëse e marim rafshin individual të ndikimit të ledzimit tek vlerat e njeriut. Ajo është, më thënë, disa syresh. E para, njeriu në përmjet ledzimit mund të arrijë vlerat morale duke e ngrit veten me sjelljen e tij dhe duke i caktuar vetes disa kritere dhe norma të sjelljes, të cilat do të jenë në përputhshmëri me ligjet e Zotit. Dhe si i till ai do të arrijë që të disiplinoj pasionet e tij, dëshirat e tij, ëndjet e tij, lakminë e tij. Mësim besimi, domethënë do të thotë ti orientosh njerëzit tek ajo që ata besojnë. Pra, okay, domethënë ne kaluam një sistem ku njerëzit nuk besonin, ku njerëzit ju mohua e drejta për të besuar, dhe tashmë jemi në një sistem krejt tjetër ku njerëzit u është dhënë këto drejtë, gjithë secili pjesë e identitetit të tij ka edhe fenë dhe besimin e tij. Atëherë, pse feja e cila garanton dhe domethënë duhet të jetë për të gjithë qytetarët e saj, domethënë burimi i domethënë i sigurisë, burimi i arsimimit, burimi i mburimit të gjitha nevojave që ka shoqëria. Dhe pjesë e asaj që shoqëria ka nevojë të di është dhe një pjesë e identitetit të shoqërisë, e çdo individi të kësaj shoqërie që është feja dhe besimi i tij. Kështu që është domethënë nuk është diçka një komoditet ky që po bëhet, por është një detyrë që ka shteti ndaj qytetarëve të vet që t'ju sigurojë dhe frymën e mësim besimit. U mendoj se jemi një kohë shumë përshtatshme. Kesh një udhëheqës i cili përveç se është udhëheqës ministër apo kryeministër apo president shteti, por që ka dhe besimin dhe frikën ndaj Zotit apo një komunar, një administrator që i friksohet dhe Zotit, them është më mirë. Unë kështu besoj sepse është më mirë, sepse është një ndërgjegje plus ose si më thon një kristalizim i ndërgjegjes njeriu për ta bërë njeriu më koshient dhe më të ndërgjegjshëm për çdo hap që hedh. Qartë. Sepse e sheh detyrën, e sheh profesionin si edhe një lloj amaneti dhe përgjegjësie përpara Zotit, jo vetëm përpara ligjit. Se tash ligji ka hapësira të tilla, ka vrimat të tilla që njeriu mund t'i shpëtojë, mund t'i bëjë lloj. Ne po shohim raste njerëz të cilët i kanë mundësi të i shpëtojnë ligjit dhe njerëz që nuk i kanë mundësi të i kap ligji. Pra ligji është i atill, domethënë që mund të manipulohet, mirë po në momentin që është frika ndaj Zotit, në momentin që është përkushtimi ndaj Zotit, atëherë kjo është një plus që njeriu të jetë më i ndërgjegjshëm. Atëherë këtë e bën feja, këtë e bën besimi, pra jo vetëm si një nevojë që obo se mos po na mësoj njerëzit fen e gabuar apo ekstremizmin apo radikalizmin. Ideja është që t'ju jepet njerëzit si nevojë, si një detyrë që e ka shteti për t'ia plotësuar qytetarëve të tij. Pra e rëndësishme është domethënë që njeriu të dal në fund fare, ne nuk po themi që njerëzit mbas nxënësit mbas të mësojnë, do të thonë këtë lëndë në shkollë. Do domosdoshmëri çdo bëjnë njerëz fetar. Praktikantë etj, po të paktën kanë një kulturë të përgjithshme mbi fen dhe
një edukat mbi atë që faktikisht predikon feja dhe normalisht nuk mund të jenë asnjëherë pro e asaj që dikush të më thonë flet në emër të fejës apo abuzon në emër të fejës. Derisa jemi duke e jetuar stinën e pranverës, është e rëndësishme të dim për aktivitetet fizike dhe ushqyeshmërinë e duhur që preferohet ta praktikojmë. Andaj për këtë çështje u fol të mërkurën në emisionin Jeto Shëndetshëm. Ndërkaq Hoxhi Enes Goga tha se përmendja e Allahut nuk ka kufi të caktuar. Ai këtë temë shëlloi në emisionin Dhikri që kishte filluar javën e kaluar. Për sportist nuk ka pushim pasiv. Pushimi gjithmonë tjetë duhet tjetë aktiv. Edhe nëse është me ato paterica që i kumë provu edhe vetë, po edhe nëse është me gipse, me qka do qoftë, ajë duhet tjetë në një formë që i mund të sohet, duhet tjetë aktiv. Në një që t'i runë ato aftësit e tyre. Kur jemi të kalimi i sezonit stinës dimën verë, tash fatkeqësisht si është fillimi verë i dimrit, dimën pranverë, fillimi i dimrit mbulohet me pemët, perimet e freskëta të vjeshtës. Mirë po, mesi dimrit dhe fundi dimrit, ato pemë që kanë qenë në format ndryshme që jemi mundu t'i rrujmë, ato i hupin sa do kudo, i hupin ato vlerat e tyre ushqyse. Kështu që fundi dimrit në nxen me një deficit të vitaminave, me një zbrazje të depove tona të vitamin, për me mikronutrient, me minerale dhe vitamin. Ujit duhet kushtu rëndësi. Uji është ai i cili ndihmon të zhvillon proceset e shumta metabolike. Uji është ai i cili mban jetën e njerëzit. Jo rastisht sa dikun rast 70% sipërfaqes së tokës është uji. Ndërkaq të kjo sportistat 50-55% e peshës trupore është ujë. Nëse nuk pim ujë mjaftushëm, që tash unë shpendi jetë për ujë, nëse nuk pim ujë mjaftushëm, do të rrezikohet funksionimi normal i trunit, do të rrezikohet infeksionet shumë serioze të sistemit urinar, pastaj do të ngarkohet mëlçia me detoksifikim, kështu që do të mund të binë edhe aftësia saj punuese, pastaj do të rëndohet qarkullimi i gjakut, për arsye se gjaku do të bëhet më viskoz, më i dendur. Dhe zemra ka ma problem si pompe organizmit me pompu gjakun në qarkullim. Qajrat i preferuara, po nuk isha me shku tash me nda kyk qaj është i preferum. Ajë që është për mu i preferum mund mos tjetë për ty, apo një qaj tjetër për tjetërin mund tjetë i preferum, apo po, mirë po për të përcaktu qëfar qajrat duhet më pi, duhet bë analizat e lëngjeve trupore, duhet bë vitaminat, mineralet ku janë, duhet ekzaminu gjendja organizmit, edhe mandej të shkot, nëse dojmë një të regull, mandej të shkot caktuat cilë qaj në preferot të pijet. Nëse unë pytni, për vetën temë, nëse unë pytni kur qëfar qaj preferon, unë edhe tjerve ju preferoj edhe vetës temë, më njëzin të afilojme një qaj hithi. Qaj hithi të shumë një mirë, orë diuretik shumë një mirë, ka hekur, nësi qëtë të pak limon, aja të ndihmon absorbimin e hekurit shumë a mirë, ka plot minerale, plot antioksidant, e pastron sistemin urinar. Në kaptinën Taha, ajetin 130, Allahu subhanahu wa ta'ala thot, wa sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurubi wa qabla ghurubiha wa min ana'i al-layli fasabbih wa atrafa an-nahari la'allaka tarda. Dhe ti, ka ardhur ky imperativ urdhër, dhe ti o Muhammed, lavdëro, falëndëro, bëje tasbih Zotin tënd para lindjes së diellit, si dhe para përëndimit të ti. Dënë thotë, nuk ka ndonjë limit, a filan para linjës e djelit, apo më pas, apo në mesdit, apo pas mesditës, apo dënë thotë, nuk ka ndonjë limit, o min ana e lejli, fësëbih u atrafën në harë. Po ashtu përmenda Allahën dhe bëjë të spi lartëso dhe madratë, në gjitha pjeset e natës dhe të ditës, leallë këtë rëdo, atëherë, ndoshta, ti, duke përmend Allahun të baraka wa ta'ala shumë, ndoshta do të arin me e fitu dhe me e gjithë knatsin dhe razin e Allahut të baraka wa ta'ala. Me dëvërtet, muslimanët dhe muslimanët, besimtarët dhe besimtarët,
të devotshmit, të përkushtuarit në mesin tuaj dhe të përkushtuarat, të sinqertit dhe të sinqertat, durimtarët dhe durimtarët, ata të cilët i frigojnë dhe i druhen Allahut, ato të cilat i frigojnë dhe i druhen Allahut, ata të cilët japin sadaka dhe ato të cilat japin sadaka lëmosh, ata të cilët agjerojnë dhe ato të cilat agjerojnë, ata të cilët përkujdesen me ruajt nderin dhe namuzin e tyre, sikur ato që përkujdesen me ruajt nderin dhe namuzin e tyre, ata që përmendin Allahun shumë dhe ato që përmendin Allahun shumë. Allahu Akbar. E addallahu lehum, tani kjo është ajo poenta, momenti që neve na intereson me tematikën ton, ata që e përmendin Allahun shumë dhe ato besimtare që e përmendin Allahun fort dhe shumë, e addallahu lehum maghfira. Për të tillët, Allahu ka përgatitur falje wa ajran adhima dhe shpërblime të mëdha. Dhikri është një ibadet ku ne lirisht mund të themi se është thelbi i gjitha adhurimeve. Për shembull, lënin ta sqaroj këtë. Dhikri është esenca dhe pjesa dërmuese e farzeve dhe ibadeteve të jashtme, janë të lidhura drejt për drejt me dhikrin. Ti marr disa shembuj. Ne posa të përgatitemi për me hy, kur të fillon me ardh koha namazit, ne fillojmë përgatitjet. Që nga vdesi. Ne posa të vendosim me marr avdes, ne e përmendim Allahun. Themi bismillah, dhikr, do të shoqëroni ndërlidhja. Feja në tempull apo edhe në shkollë, ishte kjo tema tjetër që solli të Ejtën Agron Terziçi në emisionin e tij të përjavshëm Objektiv. Për të biseduar rreth kësaj çështje kishte të ftuar ish deputetin Amir Ahmeti. Ndërkaq Hoxh Mustafa Tërniçi në emisionin Cilësitë e Besimtarëve në Kur'an ka folur për tevekulin apo mbështetjen në Allahun fuqiplot. Partit politike mund më shfrytëzu edhe aspektin fetar nga njëherë për këto, për çështjet votave, por s'diskutohet si Shqipëria, si Kosova, një ditë pa tjetër se do të implementojnë këtë drejt elementare të qytetarëve të vendeve tona. Sot ose nesër, gjithsesi, nëse duam edhe Shqipëria dhe Kosova që të jemi pjesë e Bashkimit Evropian, kjo pjesë e të drejtave të njerëzit në kuadër të cilës është liria e besimit dhe e mësimit të besimit, gjithsesi se do të implementohet herët avon, por diskutohet më mirë është më herët se sa në kohën kur pastaj do të bëhemi pjesë e BE-s dhe do të detyrohemi për ta bërë. Është pikrisht karta e të drejtave të fëmijëve. Neni 14 mduket e kësaj karte specifikon të drejten e fëmijot për besim dhe mësim të besimit. Edhe pse shumë njerëzi të ne, të pseudo-analista që i kemi kësi loj pseudo-analista të shumë në Kosovë, e se cilët flasim për këtë, për qërtin laicitetit, nuk e kam fare idejnë se në Francë, me ligj është rregulluar që për shkak të këtij neni, se shteti është laik, nuk ka edukim fetar në shkolla. Por e kanë bë Ministria e Arsimit një ditë në javë liri për nxënësat për manifestim fetar. Dhe nxënësat janë të lirë një brenda ditën objekteve shkollore ditën publike. Ditën e mërkur. Janë të lirë që të mësojnë për fen. Ose në shkollë, ose do të vizitojnë një kishë, ose një xhami, ose një sinagogë. Ai vjen kjo se ne jemi më lejt edhe se Franca tash. Ne e kemi tejkalu të gjitha masat. Do të thonë, jemi shumë larg. Pse ne të gjitha në familjet tona nuk i besojmë këto teori, si kemi besuar as në kohën e sistemin e kaluar që kemi mësuar, pse të ketë konfuzion sot. Por pastaj, gjithherë duhet të nisemi nga ajo se në Bashkimin Evropian, në shtetet e Bashkimit Evropian, në shumicën e tyre, atër mësohet kjo. Atër pse të qenë ka diçka e pa kuptushme, ose e pa pranushme, ose pse do të ishte problem të ne në Kosovë. Do me thonë, nuk ka kur, përdesa nuk paracet në vendet e Bashkimit Evropian, kjo problem nuk paracet, pse të njët paracet. Për shembol, Austria, në gjdo universitet, ka zerma ushtarake, në aeroporte, ka vend për më ufalen besimtarët të gjitha konfesioneve. Austria numëron rreth 6500 mësimdhënës të krishterë
dhe 570 të besimit islam, mësues, që janë në sistemin arsimor të Ministrisë të Arsimit të Austrisë. Tawakuli mbështetet te Allahu subhanahu wa taala si një cilësi e lartë e besimtarëve musliman e muslimanëve të vërtet, po bën fjalë për dorëzimin, nënshtrimin e muslimanit, duke ju mbështetur Zotit, plot fuqishmit, furnizuesit, krijuesit, duke lidhur zemrën me këtë krijues dhe duke besuar se nëse i lutesh atij, ai do ta pranoj lutjen. Nëse kërkon prej tij, ai do t'jap. Nëse do të futesh në kujdesin e tij, ai do të kujdeset për ty. Nëse kërkon të furnizoj, ai do të furnizoj dhe nuk ka asnjë dyshim në zemrën e besimtarit, në mendjen e muslimanit se kjo do të ndodhë. Prandaj do Allahu i madhërisëm në Kur'anin famëlar thot: "Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun." Dhe te Allahu të mbështeten, duhet të mbështeten besimtarët. Nuk thot njerëzit në përgjithë, thot besimtarët, pra ata që vërtet e njohin Zotin e tyre. Adhurim do më thonë duke ndjerë, adhurim duke besu, adhurim duke shpresu, adhurim duke mbështetur. Wa tawakkal alehi, andaj me njerë mas adhurimi thot mbështet ju ati, mbështet ju Allahu Xhelle Xhelalu nëse vërtet don diçka për ti, nëse vërtet shpreson për ti, nëse vërtet kërkon për ti, nëse vërtet do më thonë je i lidhur me te. Pas e thot, Zoti yt nuk është gafil, nuk është i pakujdesshëm për punët që bëni. Atëherë ky është kulmi i devotshmërisë përzier domethën bashkë me mbështetjen te Allahu subhanahu wa taala. Çdo të thotë, çdo gjë që ne e bëjmë Allahu na shikon. Çdo gjë që ne e bëjmë Allahu na mbikëqyr. Çdo të thotë, derisa jemi në mbikëqyrjen e Zotit, po ky Zot është furnizuesi, ky Zot është ruajtësi, ky Zot është burimi i mirësive dhe dhuntive, atëherë unë do të mbështetem këtij Zoti, do të adhuroj këtë Zot, do t'i falenderoj atë, do të lavdëroj atë, do të madhëroj atë dhe do t'i mbështetem po atij në fund fare. Nëse ne në jetën e përditshme shpresojmë nga njëri tjetri, duke menduar se ajo që shpresojmë, burimi është nga Zoti, nuk ka problem. Sepse Allahu Xhele Xhelal nuk ta çon ty riskun me një herë urdhëro o filan dhe merre, por do ta çojë nëpërmjet dikujt. Dhe ai dikush mund të jesh ti, dhe për ty ai dikush mund të jem unë, dhe kështu me radhë. Pra, ne e presim riskun nga njëri tjetri, jo sepse risku është në dorën tonë, por se Zoti na nënshtroi për njëri tjetrin. Nëse besohet në këtë mënyrë, kjo nuk ka as pak problem, jo vetëm që s'ka problem, por kjo na shtyn që mbështetje të vazhdojë dhe të vijojë me falënderim pastaj. A nëse ne shkojmë dhe i mbështetemi njëri tjetrit. Shkoj ankohemi njëri tjetrit, duke thënë o filan, më ndihmo, nuk kam tjetër përveç teje. Të gjithë i kanë mbyllur dyert, domethënë, dhe vetëm ndera jote un jam është deri për cilën un shpresoj. A ka mundësi domethënë që të më japësh të më ndihmosh kështu më radh, duke mos çuar ndërmend krijusin, duke mos çuar ndërmend depot e pafundme dhe të pashtershme të furnizimeve të Allahut Xhele Xhelalu, duke mos çuar ndërmend detin e mirësive të Zotit, një det që është i pafund, një det që nuk ka kufi, një det që nuk ka domethënë fillim dhe mbarim. Atëherë domethënë, nëse njeriu shkon deri këtu, atëherë bie në kufër. Vazhdojmë tutje me emisionin Kolazh Javor, do të kalojmë tani në ditën e premtë, derisa në emisionin ecim së bashku me Hoxhën Ekrem Avdiu, kemi folur për kujdesin që duhet pasur ndaj namazit. Ndjekim tani përmbledhjen nga ky emision. Nuk gabojmë nëse konkludojmë se namazi është një prej më të vlefshmeve ose më e rëndësishmja pa konkurrencë e gjithë këtyre praktikave. Çka e bën më të rëndësishme? E bën të rëndësishëm për shkak se vet Allahu i Madhruar e ka trajtuar si të rëndësishëm dhe të veçantë. Si e ka trajtuar? Ndërsa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se është prej shtyllave të Islamit si renditje, realisht shtylla e parë praktike. Nga se në hadithet e njohura, sigur se është hadithi Abdullah ibn Omerit, radiallahu anhu, thot, buniel islam ala khams, islam është ngrit mbi 5 baza, e para shahadeti, e dyta është namazi. Ta shahadeti realisht, një kuptim më të ngushtë, mund të themi se është veprim, po në një kuptim pak më të zgjeruar, nuk mund të quajmë veprim, më tepër është deklaratë. Po pra, edhe kur vjen puna te manifestimi praktik, kur vjen puna te disa ndërmarrje konkrete, atëherë del namazi i parë. Vet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në hadithe të tjera ka treguar se namazi është shtylla kryesore e fesë pastaj. Do thonë e ka veçu, sigurisht është hadithi as-salatu wa imaduddin, namazi është shtylla kryesore mbi cilën çndron dini, çndron feja. Në anën tjetër, në Kur'an
Allahu i madhruar në mëse 100 vende e ka përmend namazin, në shumicën absolute të atyre ajeteve në cilat përmendet namazin e kemi mënyrën e prerë urdhërore e qimus salah. Përmendet edhe zekati njëkohësisht. Përmendet në disa ajete, përmendet edhe zekati krahas namazit. Atëherë pse mbetet namazi tani më i veçantë, derisa njëkohësisht përmendet. Ja, mundemi me bëni krahasim mes qimus salah wa atu zekah. Ne themi falin namazin dhe jepeni zekatin. Megjithatë, ka dallim e qimus salah edhe falin i namazin, për arsye se shpreha e qimus salah nuk nënkupton thjesht vetëm faljen e namazit, por e qimu i bie ngriteni. Mos e lëni në asnjë mënyrë që të mos duket si institucion, si simbolike islamet. A është musliman apo është jo musliman ai i cili nuk falet? Edhe unë shpesh them, vet ekzistenca e këtij debati neve do të ta vëdësoj, nëse e kemi propozuar deri në atë skaj, deri në atë ekstrem saqë atë do të trajtohemi, është diskutabile, a jemi musliman, a si jemi musliman, nëse nuk falemi, atër kjo flet mjaft për vete, për rëndësinë dhe vlerën e namazit. Pra një qasje më korrekte, më të mirë dhe një kujdes më të mirë ndaj namazit. Po realisht neve ajo që na mungon ose ajo për cilën kemi nevojë është që vërtet namazin ta kuptojmë më tepër si nevojë sesa si obligim. Komentimin e surës El Kalem e bëri Hoxh Othman Agolli të shtunën gjatë emisionit kujtime kuranore, kurse Hoxh Ismail Bardoshi tha se Kurani është mrekullia më e madhe që i ndodhi profetit Muhammed a.s. A i këto komente i bëri në emisionin Njohuri për Kurani. Në fillim, thëtë Allah subhanahu wa ta'ala, Nun, wal kalemi wa ma jesturun. Nun, kjo është një prej gërmave të gjuhës arabe, dhe Allahu subhanahu wa taala di më mirë se cilë është kuptimi i saj, sikurse kemi folur rreth kësaj çështje më parë. Pastaj Allahu subhanahu wa taala betohet në një çështje e cila është nga dhuratat më të mrekullueshme që Allahu subhanahu wa taala i ka dhënë njeriu. Lapsi. Pra, aftësia dhe mundësia për të shkruajtur, për të shprehur dhe për të hedhur në letër mendimet dhe ndjenjat, për të hedhur në letër gjithçka të rëndësishme dhe të domosdoshme që njeriu duhet t'ia transmetojë brezave. Pra Allahu subhanahu wa taala betohet në lapsin dhe në atë çka shkruajnë lapsat. Allahu i madhruar betohet në laps. El Qalem është emër që përfshin të gjitha mjetet me të cilët shkruhet dhe ruhet dituria, thon dietarët. Pra është ai mjet me të cilin ruhet dituria, proza dhe poezitë, fjalët dhe mendimet e ndryshme. Pra Allahu subhanahu wa taala të dhurojë ty mirësi të cilat pak kush mund t'i vlerësoj dhe t'i trajtoj ashtu si duhet. Madje, a i të dhuroj ty o Muhammed, më të mirat fjalë që janë shkruar në njëherë nga lapsi dhe që bota i ka ruajtur. Allahu lërësuar të dhuroj ty Kur'anin dhe urtësin. Pra të dhuroj këtë libër madhështor, këtë shpalljet mrekullueshme, e cila do t'jetë një mrekullie vazhdueshme mes njerëzve. Dhe t'jetë një udhëzim, shërim për zemrat e tyre, dhe një përkujtim i mrekullueshëm që gjithmonë do t'i shoqërojë ata në jetën e kësaj dhunjaje. Gjithashtu ai të dhuroj ty edhe atë që quhet El Hikme, pra urtësinë. Dhe urtësia është sigurisht ligji me të cilin Zoti subhanuhu teala pajisi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe është shpjegimi më i holësishëm i Kuranit madhështor përmes traditës pra të profetit sallallahu alaihi wasallam. Allahu i lartësuar i drejtohet profetit të tij sallallahu alaihi wasallam dhe në këtë mënyrë na drejtohet edhe neve, që jemi të kujdesshëm ndaj kësaj kategorie njerëzish që ai do t'i përmend në vijim. Thot Allahu subhanahu wa taala, "Fala tuti'il mukaththibin." Para ti mos u pajto me gënjeshtarët. Kuptimi, mos ju bindni atyre që mohuan dhe refuzuan, të refuzuan ty armiqësisht dhe padrejtësisht, sepse ata nuk e meritojnë që ti t'i bindesh dhe ti dëgjosh ata në fjalët e tyre. Ata kërkojnë vetë gjëra që ju përshtaten epsheve dhe pasioneve të tyre. Ata synojnë dhe dëshirojnë vetë të kotën. Kush u bindet atyre shkon me këmbët e veta drejt rrugës që e dëmton ata. Pra mashtruesit, mohuesit Allahu subhanahu wa taala, të profetit dhe të gjithë profetëve, mohuesit e ditës së gjykimit dhe llogarisë para Allahu subhanahu wa taala, nëse të ftojnë për diçka, dihet se ajo në cilën ata të ftojnë kënaq dëshira dhe epshet e tyre. Allahu subhanahu wa ta'ala dërgoj profetët dhe i pajisi ata edhe me
shenja, gjëra apo gjendjet të jashtëzakonshme të cilat dëshmojnë se ata janë të dërguar të Allahut. Ata kanë sjell me besnikëri mesazhin hyjnor, fjalën e Allahut të rrecuar për njerëzit. Dihet që profetët kanë mbatur dhe kundërshtar. Kishte që i besonin, kishte që nuk i besonin. Dhe Allahu lartësuar i pajisi profetët me shenja në mënyrë që të besonin njerëzit, të njiheshin njerëzit me besnikërinë, me vërtetësinë e shpalljes së tyre. Atëherë mrekullia, mrekullit janë shenja. Në arabisht u thuhet ayat, shumë si fjalës aje, që do thotë shenja. Dija, fuqia dhe plotësimi i nevojave. Në fakt, këto tri veti, këto tri tipare, në mënyrë absolute dhe të plotë ka vetëm Zoti. Dijen e plotë ka Zoti, se ka kusht tjetër. Fuqinë absolute e ka Allahu, se ka kusht tjetër. Dhe plotësinë absolute e ka Allahu. Ai është absolut, është i plot, s'ka nevojë për asgjë dhe plotson nevojat e gjithë krijesave. Këto tri e ka vetëm Allahu lartësuar. Ndaj Allahu lartësuar e urdhëron profetin në Kur'an që të deklaroj para njerëzve se nuk e di të fshehtën. Pra nuk di gjithçka, nuk e di të fshehtën. Fshehtën e di vetëm Allahu, sekretet e gjithësisë, se të fshehtat, botën e fshehtë, e një e di dhe e një Allahu i lartësuar. Sa profeti di vetëm ai se i ka dërguar Allahu i lartësuar. Një çështje tjetër, një aspekt tjetër është fakti se të dërguarit kanë qenë dërguar vetëm për popujt e tyre. Çdo profet ka qenë vetëm për popullin e vet. Ndërsa Muhamedi sallallahu alajhi wasallam është i dërguar i Allahut për çdo kohë dhe për çdo vend. Mesazhi i është universal për gjithë kombet. Shenja që kanë patur profetët është shfaqur, e kanë parë njerëzit, edhe pastaj është dukur. Ka qenë e përkohshme shenja që ka patur çdo profet. Ndërsa më pas kjo shenjë është tregim, mbetet tregim e transmetuar, neve na është përmendur në Kur'an dhe në hadithe të profetit sallallahu alajhi wasallam, por nuk është më prezente në duart e njerëzve. Ndërsa Kur'ani, duke qenë se profeti ynë Muhammed sallallahu alajhi wasallam është i dërguar i Allahut për çdo kohë dhe për çdo vend, Kur'ani është sfidë e gjallë për njerëzit, për kundërshtarët e tij, për kundërshtarët e Kur'anit dhe profetit sallallahu alajhi wasallam në çdo kohë dhe në çdo vend. Vazhdojmë tani shikues të nderuar me përmbledhjen e fundit për ditën e diel për garat e NASA-s në Kosovë. Fol në emisionin Zëri i Arsyes, Vegim Rashiti kishte të ftuar Labinot Bajramin dhe Adriatic Gashin, të cilët prezantuan projektin e tyre në këtë garë. Interesimi për me marr pjesë në këtë garë ka qenë shumë i madh. Kan marr pjesë gjithsej 19 ekipe. Ekipi me numrin më të vogël ka qenë prej 3 anëtarëve, ndërsa më i madhi ka qenë diku 9 anëtarë. Ekipi jonë gjithsej kemi qenë 5 anëtarë që më vonë u inkuadrua edhe një person tjetër në ekipin tonë, jemi bë 6. Konkurenca, domethënë, ka qenë shumë e madhe. Aplikacionet kanë qenë shumë zhvilluar mirë, sidomos 5 ideja që kanë qenë në aplikacione mobile kanë qenë shumë zhvilluar mirë dhe u kanë konkurrencë madhe. Po ne shkaku i disa karakteristikave dhe që ju kena përmbajt regullave që NASA i ka qitë në vefaqen e tyne, atër kemi arrit me fitu këtë event. Po, tregoni si janë zedhë pra idejtë më të mira, cila ka qenë juria, si janë vlerësuar këto projekte? Juria ka qenë shumë profesionale, kanë qenë gjithsej 8 veta juri, disa për tyne janë edhe si për marë sukseshëm në Kosovë në fushën e teknologjisë. Interneti është me thonë baza e këti aplikacioni, sepse për mes internetit në arrime e gjithë lokacionin e një njeriut ku është. Po na... Po në disa viset fështira, malore, ma dje mund të mos ketë fare internet, mund mos punoj edhe opcioni lokacionin në telefon, qëfar të bëhet në ato, atere, në ato raste. Atër aplikacionit gjenerën dhona non-stop në kohë reale, ku për strehimore që i përmena pak më heret,
atëherë ajo zgjidhje arruhet lokalisht, edhe nëse ti nuk ke internet, atëherë mundesh të arrish deri tek strehimoria dhe pa internet. Pra është edhe opsioni që aplikacionet të instalohet dhe të punojë vetëm lokalisht pa pasur nevojë për internet, dhe në këto raste do të di ta orientoj përdoruesin që në këtë vend ka një stuhi, ka një problem thar dhe ju duhet ta orientoj nga të shkoj. Nga drejt strehimoreve që po, na sa kanë. Po si strehimoret. Edhe strehimoret janë dhona që NASA na jep neve. Tash jemi shpallur domthon fitues në rangun shtetit tonë, në rangun shtetënor. Tash kemi 3 ditë për një video domthon deri të premten është mu kryni video se çka bën aplikacioni jonë dhe si funksionon domthon që me kshyra ata të NASA-s. Pastaj kemi 3 muaj kohë që me zhvillu këtë aplikacionin me të gjitha funksionet. Edhe tani prezantohet, domethënë, edhe është në rang botënor, edhe prezantohet në botën e juridit NASA-s. Po sa aplikacione do të kualifikohen, sa do të vlerësohen nga NASA që të marrin pjesë në këtë gara? Gjithsesi janë 600 aplikacione, domethënë do të thosh ai në rang botënor. Sa do të zgjidhen prej tyre? Një herë është top 15-she, tani top 15-she domethënë zgjidhen edhe vendat e tjera. Kaq ishte shikues të nderuar për sot. Faleminderit që na ndoqët. Miropafshim emisioneve të tjera deri atëherë. Selam aleikum.